Ishte 50-50, diku e la fajtor trajnerin, diku lojtarët, edhe përdo që lojtarët nuk është se e bëjnë maksimumin e tyre për kombëtarën e Kosovës. Epoka e pas Albert Bunjakut, që ka qenë Albert Bunjakut ma shumë e llogarisë si një trajner që ka eksperimentu me skuadrën, i ka mbledh lojtarët, ka imkone për Evropë për me lujtë. Bernard Chalant e ka pas një ekip të ri që kemi ndru që në 2022, në 2024, në 2026, në ata lojtarë kanë më me funksionu shumë mirë bashkë. Me gjitha ta, pse trajnerin unë e fajsoj, është njeriu që e ka pagën më të lartë në Kosovë. Dhe më thonë, trajneri Alan Gires, jo zyrtarisht, i merë rrët 300.000 euro në vjetë pagë. Jo zyrtarisht, nuk është diçka pra sigurt. Jo zyrtarisht, pasi federata gjithmonë e ka mbajt të fsheft pagën sa e ka, nuk e ka zbulu, që është e drejtë të ty në mos me zbulu, me gjitha ta, thuhet që paga e tij është rreth 300.000 euro në vit pa bonuse. Në kontratë mund ta ketë. Po, pa bonuse, pasi se bonuset janë përfitime tjera. Kjo i bjen që trajneri e ka pagën më të lartë se presidentit, presidentes në këtë rast e na, e ka pagën më të lartë se të kryeministrit, edhe gjithë barra bimbita. Lojtarët e Kosovës në ekipet e tyre kanë tregu jashtëzakonisht performancë të mirë. Tu e marë Amir Rahmanin, që është, për mendimin tëm, është lojtari më i kompletuar i kombëtarës, që e ka zhvillu lojën e tij, pavarësisht skemave, pavarësisht gjithçka, e ka zhvillu. E pse po e lejon fajtor pra në këtë rast trajnerin? Përveç pagës së cilën e përmende. Në Kosovë nuk kemi shumë lojtar individual që e kryjnë lojën vetë. Në përjashtim, nëse në formën e tij më të mirë është Don Zhegrova, që mund mi kryjë lojën vetë me dy raste të tija që e patë mundësinë edhe ndeshjen e fundit, duhet një lojë ekipore. Lojën ekipore e bën trajnerin, nuk e bën lojtarët. E përmend edhe Ilberi, Vedat Muriqi e patë një rast që e humbi, që Vedat Muriqi dimi shenu gollat jetë zakonshme Real Madridit, ndërsa... A mendon që i për e lojnë maksimumin? Sepse jo, e fajsojmë pra, trenerin, jemi që 10 vite duke i fajsuar vetëm trenerit. Rregullisht i fajsojmë ensar trenerit, duke filluar nga Albert Bunjaku, Shalland dhe tani Zhires. Por në ndeshjen të cilin e kemi patur jetike për ball Maqedonisë së Veriut, ku kemi mundur të kualifikohemi, lojtarët tonë nuk kanë treguar asgjë. Ka qenë situatë jashtëzakonshme pas pandemisë, edhe u konë një ndeshje pa tifos, u konë një ndeshje që shumë lojtarë na kanë mungu për shkaqe se ekipet e tyre, e momenta mi Ramonin, nuk e kanë leju, Napoli nuk e ka leju për me artë me lutë me Kosovën, shumë letarë dhe ditën e fundit nuk e kanë dita kanë me lutë, apës kanë me lutë për shkak të kushteve që kanë qenë. Me gjitha ta, na edhe e kemi si shqiptarë këtu, në përgjithësi që të hujtë jalojnë fajnë se këta letarët të këfundit janë tonët, e trajneri shkon e vjen, letarët e është janë. Po të ishte me Brejarde pra nga Kosova trajnerit, mos ishte francezi, Zhires, a mendoni që nuk do t'ju lihe i faja, sa për i lihet këti? Jo, po ka zëra që i këshin brojt ma shumë. A mendoni që do t'keta, do t'mund t'ket një zëvendësim tjetër, Zhires? Mendoj sa i përket trajnerve vendor me gjithë respektin që kam për ta, po nuk mendoj që kemi trener aktualisht në Kosovë i cili mund të amarë drejtimin e kombëtarës së Kosovës. Sepse këta trenerat e cilet janë në Kosovë, thash me gjithë respektin për ta, asë një nuk e kemi parë që kanë do një përvoj në arenën ndërkombëtare. Këtë suksesin e kanë në kampionatin vendur. Dhe treneri me i sukses shumë këtu në Kosovë është një nga Shqipëria, Ilir Doja. Pra, si pas meje, nuk kemi trener i cili mund të zëvendësej Alan Zhires. Me gjithate, si pas informacionet që kam, nëse shkarkuat Alan Zhires.